Janë te kaluar tensionet mes banorëve të Pallçishtit dhe komunës së Bogovinës për ujin e pishëm në këtë fshat. Sot banorët e këtij fshati kanë marrë pjesë në përurimin e fillimit të punëve për ndërtimin e ujësjellësit, ku të pranishëm ishin zëvendës ministri i transportit Bekim Rexhepi dhe kryetari i komunës së Bogovinës Besnik Emshiu. Tubacioni për ujësjellësin është i gjatë 3.6 km dhe kushton rreth 266.000 euro. Pas më shumë se 20 viteve dhe shumë pritje për realizimin e një projekti të këtij, vital për jetën e përditshme, sot në këtë vendbanim po fillojmë me punimet për rikonstruimin e tubacionit të furnizimit për ujësjellësin me gjatësi prej 3.6 km dhe me vlerë prej 266.000 euro, respektivisht 277.000 euro me TVSH për me një afat prej 9 mujësh. Ne i kushtojmë fokus të veçantë zhvillimit të rjetit të ujësjellësit, zhvillimit të infrastrukturës rrugore, mbrojtjes së mjedisit si parakusht për krijimin e kushteve më të mira të jetesës për të gjithë qytetarët. Sot fillojnë punimet për ujësjellësin e fshatit Pallçisht, edhe atë bëhet rikonstruimi i rjetit prej burimit deri në rezervuar. Do të thotë janë tre burime nga të cilët duhet merret ujë dhe kjo sasi e ujit që për momentin është e njëjta sasi e ujit do të na vijë përsëri, mirëpo e rëndësishme është se do të na vijë ujë i pastër për pije. Do të thotë terrenin, firma që ka marrë tenderin, do të thotë i uroj, do të thotë punë të mbarë, e megjithse terreni është tepër i vështirë, ku janë paraparë edhe 10-15% janë paraparë punë dore, do të thotë ta hapen, do të thotë për kanalizimin e vendosjen e gipave, do thotë duhet të hapet edhe me kazëm, do thotë ju uroj punë të mbarë, do thotë firmat të cilët e kanë mbarë tenderin, kurse banorëve të vendbanimit Pallçisht ju uroj do thotë sukses. Është një ditë shumë e veçantë për fshatin Pallçisht, bëhet fjalë për ujë për pije, përveç asaj që ndodhi ditët e kaluara. Do me thonë, ne jemi të kënaqët sot për krejt këtë që ka ndodhi. Ne takim me kryetarin e komunës kena pat, kemi ra një marveshje, pash jemi dakurtu edhe aje edhe ne, edhe më në fund ne i urojmë sukses për këtë punë që ka nisë derin për fundim. Ne si bashkëtar i falemendrojmë të gjithë ato që i dhanë kontribut deri ditën e sotme për ujë e pishëm. Ujë e pishëm është që e kryesore për qatin Pallçisht. Nëse nuk bëhet premtimi, ne jemi ato që kemi kanë. Ko më parë, banorët e fshatit Pallçisht kanë protestuar disa ditë me radhë duke kërkuar fillimin e punëve për ndërtimin e ujësjellësit në këtë fshat. Banorët kanë thënë se nëse nuk mbahet premtimi sërish do të dalin në protesta.